Mësimi i rrallës edukativ është që të miremi me atë që na përket. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë: "Min husni islami al-mar'i tarku ma la ya'ni." Muhamedi ka thënë: "Nga islami i mirë i njëri, nëse don me ditë që ky njëri a e ka kuptu islamin që është duhet ajo, nëse don me ditë ky njëri a e ka kuptu drejt fejnë e Zotit, shikoja apo mirët ma që i përket, apo s'po mirët apo. Shiko kjo standart shumë serios. E ku është aja që na mësën kërë regull, që ku është apo. Na kemi thonë se e kërkuar nga ne njerëzit është me i marë sebepet. Ndërsa, do të ndodhë që ka Allah u ka caktu. E pse mi marë sebepet? Vecë për shkak se puna. Që të jenë punë të tuja, ka dhe është punë e Zotit. Apëtëm. Shumë qartë. Dhe ja punë të Allahut, Allahut. Pse për përzirë punë të Zotit? E nëse Allah e ka caktu, për shambu, pse unë e me bo këta punë? Pse është punë e juta, për që ta? Apo? E aja është punë e tijave. Andaj, nëse ne edhim se tek norma e shkaku dhe pasues, kemi rolet të ndara mes asaj që i takon krijesës, edhe asaj që i takon krijuesit, Allah Gjallewala, e ne këtu e marrëm si edukativ. Do me thonë, qështu të tjeta, merë ma që të përket ty, Allah, ma që të takon ty, lej punë të tjerve, lej atë që ka sërë punë e jotja. Praktis atë që nuk është përdesia jotja, nuk është kompetencia jotja, e kështu më radhë, thëmë. Prandaj, kompetencia tona, roli jonë dhe saktimi Allahot, s'ka kundërshtën, s'ka kundërshtënje, janë në pajtueshmëri të plot, mirë po, nuk shpjegohet kjo pajtueshmëri, apo për shkak të pamundësisë së mendjes njerëzore me kuptu ato që ka i takon Allahot. Mirë po, nëse nuk kuptohet sqarimi i saj, kuptohet shumë drejt praktike e saj. Apo, do më honë, të nërëzër, edhe njëtë në kësoj bote, si kurse kemi cekë njësare, ju gjithë shka që ti e bën edhe e kuptan. Ja, ka shumë sen që ti lidhje s'ki me to edhe e bën. Apo, nga se ti e ke kuptu praktikën, edhe pse nuk e ke kuptu si zbatohet, ose si realizohet kjo regull. Ka shumë ato. Apo, ti hypë në aeroplan, edhe dhe thënë, pi Prishtinë në Stambol. Apo, punë e jo të është me hypë në aeroplan me shku në Stambol. Apo, ti lidhje s'ki, asë që është hypë aeroplanin në hava, asë që është nuk rëdzohet, asë që është silët, lidhje s'ki me këtë punë. Asë nuk lezën për këtë punë, ja, kjo punë e pilotit është. A i ka këtë punë, e jam jashme, që mirë i donë këtë punë. A përshë, në aeroplan i donë punë shumë mirë. E pa, në thimë të kalau gjallë leola që shtu jamë. Jo në punë, shumë të kalzu u lopë. Ma dje dhe piloti me tentu me në kalzu neve, qështë, se kuptojmë, se ka shumë aty ligjet mekanikës, e kësaj, asë i dim regullat, na asë i kuptojmë njësit matëse, mas pare, për. Me dvetë për shambull, që kërë njësi matëse, që ka matë, në zdim. Na adim metrin, apo edhe adim kilën, edhe litrin, që do i dim na? Bjashtë a kësaj, që ka dim na, për? Me në kalzu për 150 amperë, më sma, që adim që është amperja, për? O që ka dim që ka është kja, në zdim njësit matëse, për? Ama ka dikush i din, a i ti mërë të punë, apo? E pa edhe Allah i dëndë njësi matëse caktuara, ato e në punë të tina. A e dim se ka caktu që shtot? Me matja, s'ka pa matja. Inna kulle shenë khaleknahu bi, kader. Allah o thë gjithë se ne kemi caktu, po me mas, njësi matëse ne dim, sa do të mi dhonë këti, e sa ati, mos i bo dëm. Na, përska kësë nuk e dim njësi matëse, li po ma shumë, po të myt, apo kuptan të myt, se me bo me ngrit ma shumë. Për në dikur përshamë thonë, sa ki rrimën 220, bënë 500, ma shumë, për e ja kallë shpinë, Allah, dhe, apo, se na nuk e dim njësin matëse, e pi lakmis lupin 500, apo, jo zbanë, zbanë, nuk banë, a eksperiment, jo zbanë ma shumë se 220, jo, i kallë pajisjet, krejt pajisjet, jo regullu për 220, kallët, apo, e për edhe Allah i ka kryu këtë pajisje për masa këtu, a e din sa ma banë, a e din sa na duhet, mës të lupë ma shumë se të kallë. Sa njerë të rip shumë, ja ku ja, i ka prish, i ka qitë për sistemi, apo? Normal, andaj aje din njësin matëse, aje din sa është, aje është e tina, na zdim këtë punë, na dim që ka në takon neve, apëton. Edhe mu marme që ka në takon neve, është kjo norma. Kry punë dhe të ujo vlati, që kjo është e jotja, ty të ka më Allah këta bëne, ti bëne këtë, shka këtu, thuje këtë, që kjo është e jotja, apëton. Tjera të në talan që në gjeneru, apëton. Përndaj edhe të rruzër, kjo pjesë në mësën edhe, thash, me ditë përësi tona, për me ditë që ka në takën.
mos më u përzin punë të tjere në lopë, mos u përzi. I ka ndo Zotë Gjellu Ala përgjësit dhe kompetitë njëtë dhe aftësi dhe mundësi të tjene. Por gjithashtu të edhe kjo pjesë e këti mësimi edukativ në mësën që mos të miremi me kritika, me gjykime dhe njerëzve, se nuk në atakan. Nuk në atakan. A kena mundësi na, për shambull, me nas, na për shambull, nuk dim na nuk dim, edhe nuk dim, nuk shta ka këtër në njëzën, po përdojmë kërët, na përës nuk dim, na nuk dim migrarë planet, na s'dim, apo, andaj asë nuk dim e vlesu, kur i ka gro mirë, kur i ka gro keqë, ka mundësi ato turbulizet i ka shka këtu, në shta kushe klimatike, në dhe më që i pëllë, s'pëtë migrarë pilotet, ja, Allah, në jo që, ajë nuk dim, jo, nuk ka punë, s'pëtë migrarë, është punë, e ti që ka vitetër atë. Prandaj, nuk ka mundësi me kritiku, asë me vlerësu, njerë që janë lejnë këtë qështë, nuk dinë apë. E sa nga përzimi, gjykojmë për shambot për atë hoqë, e për kitë njërë, e për atë nga këndi që, po të zdenë o lopën, të nuk kuptanë. Nuk dinë të qysh arritë të këtë përfundim, asë nuk dinë asë të e për. Djetarët përdorin mekanizmat shumë, e përdorin gjuhën arabe, e përdorin usulin, e fikut, e të hadithit, e tëfsirit e këtu, i pledin këto gjitha, bojnë krasime, janë dhe regullat shumë ta, qështë përcakto dame dobija, qështë me nëzirë damin ma të vogël, e mërën nga damin ma i madhë, ka regulla për dobit madhe, ka regulla, a i ke këtu i ka përpunu, i ka përpunu në fund, ka unë qështu. Jo, mërë hoqë për qëfarë, qështë lahoj, qështë jo, qështë jo. E tash mu, me njësë me të ka duhet qysh, pa se kuptan e Allah, nuk e kuptan se, për me mirit i shtoj, dikut i ka i nëndorë, 20 vjetë Allah, ka dohale, mësugut, të ke fundit, të ndrozër, u akam cik disare, na kena bindje në Zotin Gjellewala që a i arun këtë feja, a ki bindje që Allah arun këtë feja, a ki bindje, a e karujt Allah u fenë me neve, a vetë e karujt, po vetë e karujt Allah, vetë, a i nga ka prunë feneve, nëse këna përë finë e ti, ajnë da ka përë. Apo qështu? Ti kurion më falë. A e ke gjithë imamin në gjemi, po. E ke gjithë musliman, do në ti ke gjithë i kam këtu. Para ti. Edhe Allah arun këtë feja për. E nga kuptime të nëse Allah arun këtë feja është, nuk lejen Allah gjallat që me një medis. Apo, mu përhap e kohë të lërshëm, edhe asë një njëri dijes, asë një hoqë, më smiju një zonja për. Zban kjo kështu, apo. Kësë ndodhë, apo. Nuk e devijon Allahu një popull në këtë mënyrë, kur? Deri sa kur vjen kiameti. Këtë është e kiametit, apo. E, kur vjen kiameti, Allahu që ka bënë? Shika, inë Allahe, la yaqbidul ilme. Allahu thotë, nuk e të rejkë Allahu dijen, të ja marë djetarë. Ka mësu, ka ditë, ka lezu, edhe Allahu në sabaj bënë gjahil. Kur që në sabaj, zdinë që ashtë asë elifi, asë baja. Një Allahu që bënë kështë, apo. E që është bënë Allahu gjallë që një popull mësme ditë më udhëzu, mësme ditë vërtetën, qështë e bënë këtë punë? Bi kabdil ulema, desin ulemat, desin në gjallartë, s'ka kuadra, diqë kë, shka jaj, s'po vinë tjertë, e që kjo rëzik, e tash nuk dim që ka me bënë, nuk dim. Mirë, po përdej së Allahu që në bëllëk e ka, alhamdulillah, mas me ndonë dikur që heshtja dikujtë në nënkuptën se shku më pashtë që në burë në foliju, tash se u devjum të tonë, pëtën. S'ka kështu, Allah, pëtën, nuk ka kështu, andaj, ule, ule, intenzit në kritikës e qërtimit e merë me punët e tua, mas u përzin të punë tjera, kështë më radhë, nuk jam punët e tua, pëtën. Nuk e fillu thash, nga o gjallartë, nga djetartë, nga pushtetartë, që s'jam punë e jotja, dveneve të ndryshme, së është e punë e jotja, Allah, pëtën. Sa po hargjën kje, sa po, qka na krymë punë kënë eve, Allah, pëtën. Qka të krymë punë me ditë, filan mretja, filan princi, sa ka hargjue, sa hana, sa pina, qa të krymë punë ke punët? Ne ju në dhamë nëse ka keqë pëdrim, ne ju në dhamë kur ka për, po qka pojmë na? Na Allah në lusë mu Allah, na mundëso me në odhejshë matë mirë, thamë tënë. Na mundëso Allah me në odhejshë devashmit, na bëjmë doa, Allah edhin kënë e bjena, tënë. E për në kësë zgjidhje, fyrje, sharje, pozrime, ta i ndikush e mbron këtë ven, e dikush e shon këtë ven, e ta një përsaktohet udhëzimi e devimi në basë të raportet me këtë ven. Po kur u konë kështu Allah, tënë. Po asë një ven, në dunje, nuk e përsaktan. Udhëzimin as devijimin e dikujt apo. Ka tjera standarde që kanë më mësuar te ligji i devijimit dhe udhëzimit. S'është kjo ajo apo? Prandaj ule, merr me punët tua, ajo që të përket ty. Te ke mundi bë dua Allahut. Çu natën lutë Zotin Xhelalu me përmirësim gjendje muslimanëve, që kjo punë jote. Mi po jo me debate, jo me fjalë të kota, jo me çështje që nuk na përkasin apo. Prandaj thash,
norma e shkakut dhe e pasojës në mësan, merëm me punë të tuja, merëm me sebepe, pasojat, rezultatet, ndorë të latër, së është dorë eme, nuk është ndorë teme, kaderi, të ndorë zotit, apë. E jemi është këtë me bu, e jemi është këtë me bu. E ti bëni tuat, bënu i bindun që kur nuk hargjohen punë të tua. Dukë shmonë, unë i kom krytar punë të mija, por rita shkom vakt, kur s'ki vakt, veç kur si bënë punë të tuja ki vakt. Gjithë ka angazhim, gjithë ki që ka me bu, gjithë ki punë që të përkasin. Nëse i nje punë që të përkasin, nëse i nje përrisit e tuatën.